Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në gatuaje edhe ti. Sot kam menduar të ndaj me ju recetën time të bukës së misrit. Unë kam përgatitur në fakt një bukë misri e cila në 75% të sasisë së miellit të përdorur është misër dhe 25% grur. Kjo është recita që unë kam preferuar të përdorë për bukën e misrit, pasi kam parë një rezultat të mirë, buka ka dalë butë dhe ka rezistuar e tillë, ka mbetur e tillë dhe për shumë ditë. Dhe ky është rezultati që do të merrni nëse do ta provoni. Pra një bukë e butë dhe me një shije shumë të mirë. Le të fillojmë me përgatitjen. Kam marrë 750 g miell misri. Mielli i misrit ka qenë i verdh, një lugë gjelle me kripë dhe një lugë gjelle me sheqer. Po kështu kam shtuar edhe një lugë maja të birës, që prafërsisht është 10 gram nëse keni marrë nga ato pakot e vogla me maja bire, që përdoret zakonisht për brumin e bukës si produkt fryrës ose ardhës. Zakonisht ata 10-12 gram. Kam shtuar edhe një paket me baking powder ose plur pjekës. I kam përzier dhe kam shtuar edhe 250 gram të miellit të grurit. Mielli gruri zero, ky lloj mielli është përdorur. Dhe si thash, qëllimi është të bëhet një bukë e butë, të mbetet e tillë për shumë ditë, pasi siç dihet, buka e misrit ka një veti që të thahet. Dhe ne nuk ja lejojmë dot vetes që të përgatisim ditë për ditë buk. Kjo do jetë një recetë mjaft e mirë për këtë qëllim. I kam shtuar dhe një kokër vez. Një vez, pra të gjitha këto pluri pjekës, veza, majaja, do të luajë një rol të rëndësishëm në ardhjen e brumit. Dhe nga kjo pastaj kemi shtuar edhe 3 lugë të vajit ullirit. Unë do të shtoj në fund fare edhe pak vaj ulliri, por kjo do të shikohet edhe gjatë procesit të përgatitjes. Po kështu, kemi shtuar edhe, unë kam bërë me dije që përdor në vend të majas pjek të majasë bukës, përdor edhe brum të ardhur. Dhe me qenë se më ndodhe i brum i ardhur, për të mos e shpërdoruar, ja shtova dhe kësaj brumit që po pregatis për bukën e misrit. Në qofë se nuk e keni, atere, kjo të thotë që do të shtoni më shumë kos dhe qumër, që se shoni dhe shikoni është produkt i lidhës, ose i lëngshëm i kësaj recete. Tani, si shikoni të kjo gota, unë kam përzirë një mas gjysë kos, gjysë qumërsh, që në dyqane mund të gjeni me emrin buttermilk, ose asaj që ne i themi dhal, por jo me dhal uj, por me dhal qumështi. Përgatitur, kos, qumërsh, një dhe dhal, e si mund themi, por nuk është dhal, pavarësisht se mund të quajmë kështu. Gjithsesi, për të mos ju konfuzuar, thash kam përgatitur një mas, gjysë kos, gjysë qumër, se sa ka marrë, mam ka marrë 2 gota. Nëse do t'ju duhet më shumë, me qëllimin tuaj që të bërni një brum të tillë, ashtu që kam përgatitur unë që ngjit pak, por nuk është shumë i lëngshëm, ju do të krahasoni dhe sasinë e lëngjeve, ose e pjesës së lëngut që do të përdorni, e asaj përzierjes qumërsht me kos. Pasi e kemi punuar pak, jo shumë, i kemi dhënë formë dhe i kemi vendosur në një tavë që më parë kam shtuar një letër pjekse. Në qoftë se nuk keni një letër pjekje, atëherë mund ta lyeni tavën me vaj. Në fund fare kam lyer edhe me vaj ulliri, pavarësisht se kam treguar dhe e kam lënë të vi. Si shikoni, brumi ka mbushur tepsin. Ai nuk ishte plotësisht sa tepsia, i ka mbushur tepsin dhe pastaj e kam futur në një sfurë të nxehur më parë në 200 gradë siç e pat. Dhe pas 50 minutash pjekje, do të jetë ky rezultat. Si shikoni, ka marrë ngjyrën e bukur të pjekjes, madje edhe në pjesën e poshtme është pjekur plotësisht. Ju këshilloj të mos e
prisni përpara se sa të ftohet. Nëse kartu të bëhet paksa e vakut, okay, mund ta prisni për ta shijuar. Kuptohet që pak e ngrohtë me pak gjalp edhe të jashtë çdo njëri do t'i pëlqente ta provonte. Por patjetër lëreni të ftohet deri në masën që të arrijë temperaturën e ambientit pak a shumë. Dhe kjo do të ishte receta që unë do të sugjeroja për sot. Ju faleminderit që më ndoqët dhe miru shikofshim, miru pafshim.